Kjo qeveri e ka braktisur shkodrën duke i lënë qytetarët në mëshirë të fatit. Ka më shumë se një muaj që zona në në shkodrës është përmbytur sepse qeveria nuk vedorë. Hakmarja politike e dirames po bje sot mbi bi qdo fëmi, mi qdo grua dhe qdo banor të qarkut tonë. As një ndim, as një qindar, as një mbështetje që përmbytjet të mos ndodhin ose të pakten që ujtë të largohet shpetë. Kjo hakmarje politike kërëministrit në ike është diskriminuse dhe për shkodranët. Nuk ka asë një masë, asë një ndërhyrje. Heshtje, mos kokëqarje, harese plotë, ndërsa banorët përbalen me kërcinimin e jetës dhe mundi tyrë në bujtësi blektori dhe frutikultur është shkatruar. Ky kërë minister talet me qytetarët. Babzia, korupcioni, mlefin dhe i shkodranve që nuk e votojnë e ka verbuar. Janë më shumë se 4.000 hektarë tokat të përmbytura. Alarmi po bje për qytetin, pasi uji po rëthon shkodrën. Nuk kemi parë ndo një qeveritarë, nuk kemi dëgjuar ndo një vendim për të lëtsuar këtë gjendje. As një. Në vend të menagjimit të situatës, qeveria ka ndërmen të vjedhë. Më konkretisht, keshi ka braktisur detyren. Në vend të menagjoj prurit e ujit në hidrocentrale, meret me tendera rrugësh. Si shihet në këtë dokument, kesh ka prioritet të hedh asfalt në rrugën e Komanit janë plot 2.5 miliard lek të reja që kesh investon në këtë projekt në shkelje të plot të ligjit, ndërsa në shkodra në të në ujë dhe shkodra rezikon të përmbytet. Edi Rama duhet të shpalë me njëherë gjendje në fatkecis në tërore. Ai nuk duhet të thëlloj ako me më shumë dhe në kuris të shkodranve dështimin e ti të djeqarë. Më 25 prilë, qytetarët e Shkodrës do të mbajnë mend këtë ditë të vështirë, kur u braktisën plotësisht nga Edi Rama dhe të deleguarit e tij në Shkodër. Shkodra dhe Shqipëria ka 8 vjet në balt me Edi Ka ardhur koha të ndryshojmë. Me 25 prill Rama do të humb dhe do të fitojë Shkodra dhe Shqipëria.